Seanca plenare e sejntes ka shënuar fundin e diskutimeve për ndryshimet ligjore në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Edhe pse reforma në drejtësi do të nisë në shtator, përfaqësuesit e majorancës kanë argumentuar edhe një herë nevojën emergjente për të rregulluar situatën në këtë institucion, duke theksuar se ndryshimet ligjore janë vetëm nene të rregullores së KLD-s, të ngritura në nivelin e ligjit për të siguruar zbatimin e tyre. Sipas ministrit të Drejtësisë Nasip Naço, majoranca nuk mund të qëndrojë në heshtje, ndërsa gjyqtarët të caktuar kujdesen vetëm për shtimin e pasurisë. Në kushtet kur Këshilli i Lartë i Drejtësisë vijon moskryen e detyrave funksionale dhe për më tepër insiston në shkeljen e vazhdueshme të ligjit, sigurisht që kjo majorancë nuk ka luksin të rrihet të vështrojë se si sistemi i drejtësisë degradon dita dita dhe se si drejtësia e largohet gjithnjë më shumë standardeve që duhet arrim. Ndërkaq socialisti Pandri Majko ndal tek vërejtjet e opozitës për këtë ligj, duke theksuar se demokratët duhet ishin bërë pjesë e diskutimeve të draftit. Unë shpresoj që të ketë mirëkuptim nga ata që duan të kuptojnë se gjitha këto ndryshime bëhen për një funksionim sa më të mirë sistemi gjyqësor. Kush mendon se do të bëj rolin e viktimës, është i lirë të qoravitet në kuptimin më të mirë të fjalës, në të kundërt, siç e thash, jemi të gatshëm të ballafaqohemi në institucionin më të lartë të interpretimit të ligjit dhe të kushtetutës në gjykatën kushtetuese. Dy ditë më parë nga mbledhja e grupit parlamentar demokrat, kreu i PD-s Luizin Basha i bërisire qeverisë të tërheq mbrapsht projekt ligjin për KLD-n, duke cilësuar atë antikushtetues.